E merr sa hap e mbyll sytë. Tani mund të kesh ëndrra edhe më të mëdha, me një limit kredie më të lartë. Hyr në aplikacionin My Iute, merr paratë që të nevojiten dhe mbaro punë me Iute. A nuk do të doje që telefoni yt të ishte kaq argëtues? A nuk do të doje që telefoni yt të futej këtu? A nuk do të doje? Erdha. Udhëtimi më i bukur është ai që më kthen aty ku u nisa. Aty ku ka një pjesë timen. Ku pavarësisht kohës, ka gjëra që kanë mbetur të njëjta. Dashuria na sjell në shtëpi. Te e vetmja portë që hapet pa trokitur. Babi! Kjo është jeta. Të kthehesh në shtëpi. Aty ku buzëqeshim me të njëjtën gjuhë. Glina, një jetë me ju. Këtë vit shkollor nuk do të lëmë vetëm. Hajde, në Neptun do të gjesh mikun tënd të studimeve. Laptop, tablet, smartphone, printer, çanta dhe dhjetra pajisje vijnë me çmime fantastike për ty që i je rikthyer shkollës. Zbuloji tani në çdo dyqan dhe online në neptun.al. Neptun, jeto më mirë çdo ditë. Head and Shoulders? Nuk e dija që kishe zbokth. Nuk kam. I more paratë? Po, i mora paratë e tua. Head and Shoulders? Nuk e dija që kishe zbokth. Nuk kam. Nuk e dija që kishe zbokth. Nuk kam. Me Head and Shoulders nuk ke zbokth. E parandalon. Që nga dita e parë, vogëlushi yt ka besim tek ty. Ndaj besojini pelenës së rekomanduar nga mjekët pediatër. Pampers Premium Care i ri ka mijëra pore të vogla që largojnë menjëherë lagështinë, në mënyrë që lëkura të ajroset. Besoji pelenës tonë numër 1 për një lëkurë të thatë e të shëndetshme. Pampers Premium Care i ri. Djersa dhe ndotja janë pjesë e ditës tënde, por nuk ka nevojë të jenë pjesë e lëkurës tënde. Gillette Mach 3 Charcoal i ri, me tehet më të holla Mach 3, që largojnë dhe papastërtitë nga lëkura për një ruajtje të pastër çdo ditë. Trego pamjen tënde më të mirë me Gillette. Një njollë e fortë yndyre duhet ta lash me ujë të nxehtë, apo jo? Provo Ariel Pods në një kuti të re kartoni. Me një dhomëz të re ekstra dhe teknologjinë e heqjes së yndyrës. Heq njollat e yndyrës në të ftohtë, ato që më parë mbeteshin edhe pas larjes në të nxehtë. Lani në të ftohtë me Ariel Pods dhe kurseni deri në 60% energji. Ariel Extra Clean Power. Mbylle me një tik dhe mbaje larg fëmijëve. Lenor prezanton. A është e mundur t'u jepni rrobave një freski si në natyrë, ndërsa jetoni në qytet? Tani është shumë më e thjeshtë, falë risisë së re nga Lenor. Mjafton të përdorni Lenor Fresh Air dhe do t'i keni rrobat të freskëta, sikur të ishin tharë në diell. Unë ndihem mirë me Lenor. Kanë aromë si të thara në diell. Sonte ne të dy vallzojmë bashkë, zemër pranë, sy më sy. Nëpër vezullime sytë e tu, po kërkoj në sytë e mi. Aranxhata nga Glina, sa shumë të prita. Sot do shndërrojmë një pupël në diçka shumë të shijshme. Nxirrni shkopinjtë dhe përsërisni pas meje Korasanicus. Korasanicus. Gati? Korasanicus. No, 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 no. C'est croissant. Korasanicus. No. C'est croissant. Croissant. Mais c'est croissant. Croissant. Më falni. Melino. Bellino. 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 Kruasanti ka vetëm një emër, Bellino. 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 Elka, cilësi pranë jush. Ky është Ermali. Ai nuk kishte lekë për pushime me familjen, ndaj u vetëftua tek halla në Gjirokastër. Dhe tani mban hallën në kurriz kudo. Mos u bëj si Ermali. Zgjidh ekspertët. Apliko tani në të gjitha pikat Easy Pay. Kredo Pikal. Ky program mundësohet nga Tanflex, TEC 2 dhe Elbar. Tanflexi. Tanflex me benzidamin lehtëson dhimbjet që lidhen me inflamacionin e fytit, gojës dhe gingivave. Tan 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 tan. Tanflexi. Tan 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 tan. Tanflexi. Tanflex e gjeni në çdo farmaci. Para përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Veç du me t'majt në krah E me thonë se shumë të du Lutem merri sytë e mi Shikoje veten ti tek unë Veç du me t'majt në krah E me thonë se shumë të du Lutem merri sytë e mi Shikoje veten Mund të lodhesh pak për të gjetur atë që të pëlqen, atë që të mbush me energji, me pasion. Po kur e gjen, nuk ngopesh me të. TEC 2, këtë pi unë. Çdo gjë shkon mirë kur ke shok për kokë. Elbar, birrë për miq të vërtetë. Tanflexi. Tanflex me benzidamin lehtëson dhimbjet që lidhen me inflamacionin e fytit, gojës dhe gingivave. Tan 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 tan. Tanflexi. Tan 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 tan. Tanflexi. Tanflex e gjeni në çdo farmaci. Para përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Veç du me t'majt në krah E me thonë se shumë të du Lutem merri sytë e mi Shikoje veten ti tek unë Veç du me t'majt në krah E me thonë se shumë të du Lutem merri sytë e mi Shikoje veten Mund të lodhesh pak për të gjetur atë që të pëlqen, atë që të mbush me energji, me pasion. Po kur e gjen, nuk ngopesh me të. TEC 2, këtë pi unë. Mos. Gjenerali. Shefo, montimi mbaroi me sukses dhe klienti mbeti shumë i kënaqur. Çdo gjë shkon mirë kur ke shok për kokë. Elbar, birrë për miq të vërtetë. Mbyll sytë. Imagjino gjërat që mund të kesh. Ti mund t'i bësh ato realitet. Dëshirat e tua rriten, ndaj edhe superkredia nga BKT rritet. Që ti të mund të përfitosh më shumë, falë financimit më të madh dhe afatit të ripagimit më të gjatë. BKT, ecim një hap me dëshirat e tua, të vogla ose super të mëdha. Hajde, kap 30-ën! Merr çdo pajisje elektroshtëpiake me ulje speciale! Vetëm 3 ditë, 15, 16, 17 shtator! Neptun, jeto më mirë, çdo ditë! Vajza e Gentit donte një qen dalmat. Ai e çoi qenin dalmat në shtëpi, por dukshëm nuk ishte zgjidhja e duhur. Mos u bëj si Genti. Zgjidh ekspertët. Zgjidh kredinë e parë falas. Kredo Pikal. Provoni koleksionin e ri të aromave nga Semana. Rigjallëron rrobat tuaja. Me aroma të parezistueshme që ju shoqërojnë gjatë gjithë ditës dhe vazhdojnë deri në mbrëmje, pavarësisht sa kohë kalon. Semana, magjepsëse, nga mëngjesi deri në mbrëmje. Hajde, kap 30-ën! Merr çdo pajisje elektroshtëpiake me ulje speciale! Vetëm 3 ditë, 15, 16, 17 shtator! Neptun, jeto më mirë, çdo ditë! This is where these winding roads have led. I can see a day of gold ahead. Më në fund në shtëpi. Can't be done, impossible, they've said. Babi po futem në shtëpi. I'll get there. I'll get there. Me këdo që të jesh, ngado që të shkosh, gjithmonë do duash të kthehesh në shtëpi. Me kredinë për shtëpi nga OTP Bank Albania, duke nisur nga 1.9% normë interesi për vitin e parë, ajo do të jetë shtëpia jote. Madje ke edhe një dhuratë për shtëpinë e re nga ne. OTP Bank Albania, ti ke lindur për gjëra të mëdha. Shtëpia jonë nga Vodafone. Bëj bashkë deri në 5 numra celular, internet fiks dhe TV në një plan unik, një faturë të vetme për të gjithë familjen dhe përfito deri në 30% ulje. Bashko më të mirat me Shtëpia jonë nga Vodafone. Together we can. Për çdo problem ose informacion tuaj, Fiks Fare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 33 33 300.